Shqipta. Po më lini të kuptoj që jeni të knaqur si vlen me këto që, thonë, që rrethore që do t'i drejtoni. Shifrit e më thonë, ne do këshim dashur që ta marim gjithë qeverin vetëm se ne, por në kuptimin asaj se a janë përfasuar shqiptarët në këtë pushtet ekzekutiv, unë mund t'ju siguroj se shqiptarët janë mjaftueshëm mirë të përfasuar dhe çdo kund, edhe aty ku ne nuk do e kemi ministrin, do të kemi në postet e tjera të tërë ministrin me cilat do të jetë, do të jemi të përfasuar edhe ne si shqiptarë. Në të gjitha ministrit? Për shembull aty ku është njëri etnie, tjetri do të jetë etnis tjetër? Thuaj se në të gjitha tash nuk dua të shprehem sakt për shkak se ende nuk janë ndarë gjitha të tjerat, por një marrëveshje e përgjithshme ka qenë që të kemi një ekuilibër në qeverisje të cilit rresor ministror.